shtëpitë e muslimanëve gjatë Ramazanit. Falënderimet i takojnë Allahut të Madhërisëm, ndërsa përshëndetjet dhe selamet tona janë mbi profetin Muhammed Mustafa, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që pasuan gjurmët e tij. Allahu i Madhërisëm në një ajet kuranor thotë: A është më i mirë ai që ndërtesën e vet e themeloi në devotshmëri dhe në kënaqësi të Allahut, apo ai që ndërtesën e vet e themeloi buzbregu të shembur e bashkë me të bie në zjarrin e xhehenemit? Allahu nuk i udhëzon njerëzit zullumqar. Shtëpia e besimtarit është shtëpia e ngritur mbi devotshmërinë e Allahut Madhërisëm. Shtyllat e saj janë frika ndaj Allahut, tjegullat e saj janë veprat e mira, ndërsa kopshtet e saj janë në nështrimin ndaj urdhrave të Allahut Madhërisëm. Në një ajet tjetër, Allahu i Madhërisëm thotë: O ju që keni besuar, ruani veten dhe familje tuaja prej zjarrit, lënë djegëse e cilit janë njerëzit dhe gurët dhe ata kanë engjëjt ashpër. Shtëpia është përgjegjësi dhe amanet, andaj duhet jemi të përgjegjshëm rreth saj, pasi do të merremi në pyetje në ditën e gjykimit. Është vërtetuar nga profeti, paqja e Allahut qoftë me të, të këtë thënë se: Të gjithë ju jeni kujdestar dhe të gjithë ju jeni përgjegjës për atë që keni nën përkujdesje. E padyshim se si pjesë e kujdesit ndaj shtëpisë dhe familjes është edhe urdhërimi i tyre për faljen e namazit, e në lidhje me këtë, Allahu i Madhërisëm thotë: Dhe urdhëron të familjen e ti me namaz dhe zekat, dhe të këzoti i ti ishte rob i dashur. E ajo që është mëse e nevojshme dhe patjetërsueshme për një shtëpi muslimane, është që të kenë një baba vigjilent dhe një nën besimtare, që të mund t'i edukojnë fëmijët e tyre në frymën islame. Në një ajet tjetër, Allahu i Madhërisëm thotë: Me të vërtet, Allahu i Madhërisëm ju urdhëron që të keni amanetet tek pronarët e tyre. Pa dyshim që amaneti më i madh është familja, rregullimi dhe edukimi i saj. Një shtëpi besimtare, Ramazanin e kalon me namaz, me përkujtim të Allahut, me lexim të Kuranit, me nënshtrim, për ulje dhe devotshmëri ndaj krijuesit saj. Një shtëpi besimtare është ajo që vepron sipas traditës së profetit, paqja e Allahut qoftë me të, si në të ushqyer, veshmbathje, gjatë hyrjes dhe daljes nga shtëpia, gjatë kohës që janë zgjuar apo edhe kur janë në gjumë. Një shtëpi besimtare e respekton hijabin e femrës, e konsideron atë si adhurim dhe afrim ndaj Allahut Madhërisëm, e konsideron atë si nder, respekt dhe moral për femrën, si dhe mundësi për të fituar shpërblimet e Allahut Madhërisëm. Shumë shtëpi janë sprovuar me muzikë, ndaj dhe janë degeneruar zemrat e antarëve të saj, ka humbur e ardhmja dhe furnizimi i saj. Në disa shtëpi ka hyrë muzika dhe degenerimi, andaj kanë dalë prej saj përmendje e Allahut Madhërisëm, qetësia dhe rehatia, duke ia lënë vendin shqetësimeve, brengave dhe problemeve të ndryshme. Allahu i Madhërisëm në një ajet kuranor thotë: E prej njerëzve ka që blejnë fjalë të kota në mënyrë që të humbin nga rruga e Zotit. Me fjalë të kota tek dietarët islam është kuptuar se është për qëllim muzika, e sa ka ndikuar muzika në humbjen e njerëzve, humbjen e moralit dhe të degenerimit të tyre. Një shtëpi besimtare fle dhe zgjohet me përkujtimin e Allahut Madhërisëm larg muzikës, degenerimit dhe shfrenimeve të tjera. Në lidhje me këtë, Allahu i Madhërisëm thotë: E ata që kundërshtojnë fjalët e kota. Shtëpia besimtare është ajo që turprohet nga Allahu i Madhërisëm, ndaj mundohet që në çdo veprim të saj të arrijë kënaqësinë e Allahut. Ndërsa në lidhje me këtë, është vërtetuar nga profeti, paqja e Allahut qoftë me të, të këtë thënë se: O ju njerëz, turpërohuni nga Allahu i Madhërisëm me një turpërim të vërtet. E turpërimi real nga Allahu
është ruajtja e kokës dhe asaj që ka brënda, ruajtja e stomakut dhe asaj që ka brënda, dhe ikja nga sprovat e zbukurimeve të kësaj jete. Shtëpitë të devotshmëve janë ato që kanë kohë të mbushur me përmendjen e Allahut, krijuesit të botës tonë. Ato kanë dritë të lartë të ndihmës Allahut, si kur të ishte dritë e ardhur nga turi Sina. Ah, si kur të hynë të dija rreth fesë Allahut madhërishëm në shtëpitë e besimtarve, në mënyrë që të përfitonin nga kjo dritë dhe të mësonin nga ajo dije. Me të vërtet, shtëpit kanë nevoj për shumë sende. Për e tyre më të rëndësishmet janë falja e pesë kohëve të namazit në kohën e duhur, duke e bërë këtë me përkushtim dhe nënshtrim të plot ndaj Allahut të madhërishëm, duke i dhënë hakun çdo lëvizje gjatë namazit, pastaj leximit Kuranit gjatë ditës e natës, përmendjes së Allahut të madhërishëm, mëngjeseve e mbrëmjeve, ngjalljen dhe praktikimin e traditës së profetit, paqja Allahut qoftë me të në çdo vepër, e vogël apo e madhe qoftë ajo, si dhe duke mos lejuar që në të zënë vend degenerimet, imoraliteti, fjalët e kota dhe shfrenimet. Në lidhje me këtë, Allahu i madhërishëm thotë: me të vërtet ata që besuan dhe që qëndruan në rrugën e drejtë, u zbresin atyre angjëj që të mos friksohen, e as të mos pikëllohen dhe të përgëzojnë me xhenetet që u janë premtuar. Ndërsa në një ajet tjetër thot: Allahu i forcon ata që besuan me fjalën e vërtet në këtë botë dhe në botën tjetër, por i hum të padrejtët, e Allahu vepron atë që dëshiron. Me të vërtet, muaj i Ramazanit ndriçon shtëpinë e muslimanit. Ai u mundson atyre të ngrihen për të falur namaz nate, për të agjëruar gjatë ditës dhe i nxit ata për të përkujtuar Allahun e madhërishëm në çdo kohë dhe në çdo vend. Në lidhje me këtë, Allahu i madhërishëm thot: me të vërtet ata që lexojnë Kur'anin, falin namazin dhe nga ajo që u kemi dhënë shpenzojnë haptas dhe fshehurazi, duke shpresuar në tregti që nuk do të humbin, do t'u japim atyre atë që meritojnë dhe do t'u ashtojmë nga mirësitë e Tij. Me të vërtet ai është falës dhe falënderues. Të lutemi, o më i urti i të urtëve, ti mbushësh shtëpitë tona me qetësi, besim dhe urtësi.